Shikojeni pak sa. Tak, tak. Ja të shohim një herë. Jam e impresionuar, jam e impresionuar. Nuk e di pse jam vonuar kaq shumë për ta bërë këtë ndryshimin, por kushdo që ma paska thënë, më paska dashur të mirën, kështu që Dukesh shumë bukur. Ne me Eglin punu me pak edhe me trashësinë, se Egli ka vetullat e veta natyrale shumë të bukura po të trasha. Njëkohësisht ndryshume edhe formën, që syrit duket pak më i ngritur. Po ke bërë një punë fantastike, Stella. E adhuroj. Më pëlqen shumë. Shumë, shumë, shumë. Mendoj që mi ka dhënë edhe gjithë fytyrës dhe syrit, po, një lloj lifti edhe nuk e di, sikur më ka dhënë një shkëlqim. Të lumshin duart. Ja të shohim ta. Je një dritë. Edhe ti zemër, faleminderit shumë. Gëzof zemër. Faleminderit shumë shumë. Dhe syrit, po, një lloj lifti edhe nuk e di, sikur më ka dhënë një shkëlqim. Të lumshin duart. Ja të shohim ta. Je një dritë. Edhe ti zemër, faleminderit shumë. Gëzof zemër. Faleminderit shumë shumë.